Gjykimi i Kainit, gjykata e parë e historisë toka thiti diçka që nuk e kishte marrë kur më parë, gjak njerëzor të derdhur nga një tjetër njeri. Dhe për herë të parë në histori, trualli u bë dëshmitar. Atë që Kaini nuk dinte ishte se ai lëng i kuq nuk do të qëndronte në heshtje. Ai do të thërriste. Dhe krijuesi i universit do të dëgjonte çdo pikë. Nuk kishte gjykatës me toga, nuk kishte gjykatë prej guri, nuk kishte turm që priste verdiktin. Por aty, në atë fushë të heshtur, do të ndodhte gjykimi më i rëndësishëm që njerëzimi do të dëshmonte ndonjëherë. Përpara se të vazhdojmë me videon, a dëshironi të forconi jetën tuaj të lutjes dhe gjithashtu të ndihmoni kanalin ton të rritet? Kam përgatitur një material me mbi 50 lutje speciale për t'ju udhëhequr. Klikoni në linkun e përshkrimit dhe ndihmoni projektin ton të përhap fjalën e Krishtit. Mendoni për skenarin. Bota kishte vetëm një brez njerëzor përveç Adamit dhe Evës. E gjithë popullsia e planetit ndoshta nuk kalonte më shumë se disa dhjetëra njerëz. Nuk ekzistonin qytete, nuk ekzistonin ligje të shkruara, nuk ekzistonin sisteme drejtësie të krijuara nga njerëzit. Vet ideja e vrasjes ishte e paprecedent. Askush nuk kishte vdekur nga dhuna më parë. Vdekja, deri në atë moment, ishte vetëm një dënim abstrakt i shqiptuar në Eden, një pasojë e largët e mëkatit origjinal që ende nuk ishte shfaqur në të gjithë brutalitetin e saj. Dhe atëherë, në një akt të vetëm, Kaini grisi vellon. Ai e shndërroi vdekjen në diçka konkrete, të prekshme, të provokuar. Ai përuroi një epokë që nuk do të mbyllej kurrë. Libri i Zanafilës e regjistron këtë ngjarje në kapitullin e 4, pak vargje pas dëbimit nga parajsa. Afërsia narrative nuk është e rastësishme. Teksti i shenjtë tregon një progresion, së pari mëkati hyn në botë përmes mosbindjes, pastaj ai shumë fishohet përmes dhunës. Ajo që filloi me një frut të ndaluar përfundoi me gjak në tokë. Shpejtësia e kësaj degenerimi është e tmerrshme. Mjaftoi një brez që njerëzimi të kalonte nga shkelja në vrasje. Kaini lindi në rrethana unike. Ai ishte qenia e parë njerëzore që u ngjis natyrshëm, i pari që kaloi procesin e shtatzënisë, i pari që përjetoi lindjen. Përpara tij ekzistonin vetëm Adami dhe Eva, dhe të dy ishin krijuar drejt për drejt nga Perëndia. Kaini përfaqësonte diçka të re, vazhdimin natyror të llojit. Eva e njohu këtë duke deklaruar, sipas Zanafilës 4, vargu 1, fitova një mashkull me ndihmën e Zotit. Vet emri Kain rrjedh nga një fjalë hebraike që lidhet me të fitosh ose të marrësh. Ai ishte, fjalë për fjalë, blerja e parë njerëzore përmes riprodhimit. Abeli erdhi më pas. Emri i tij mbart një kuptim krejtësisht tjetër. Në hebraisht, Abeli lidhet me idenë e frymës, avullit ose brishtësisë. Disa studiues sugjerojnë se emri parashikon fatin e tij të shkurtër. Të tjerë shohin tek ai një reflektim mbi natyrën kalimtare të jetës. Ka diçka thellësisht melankolike në këtë emërtim, sikur Eva, duke emëruar djalin e saj të dytë, tashmë ndjente shkurtësinë që do të shënonte ekzistencën e tij toksore. Sa vite jetuan bashkë dy vëllezërit para përfundimit tragjik? Teksti biblik nuk e specifikon, por tradita judaike sugjeron se të dy ishin tashmë të rritur të pjekur, ndoshta me dekada moshë. Në atë botë primitive, ku jetëgjatësia njerëzore ende arrinte shekuj, Kaini dhe Abeli patën kohë të mjaftueshme për të zhvilluar aftësitë e tyre, për të vendosur rutinat e tyre dhe për të formuar karakteret e tyre. Nuk ishte një konflikt midis fëmijëve impulsiv. Ishte një vendim i llogaritur i një njeriu të formuar. Sidoqoftë, dy vëllezërit u rritën së bashku, duke ndarë të njëjtët prindër, të njëjtën histori familjare, të njëjtat udhëzime rreth krijuesit. Dëgjuan të njëjtat rrëfime për Edenin e humbur, për gjarpërin mashtrues, për premtimin e një fare që do të shtypte kokën e së keqes. Thithën të njëjtin ajër, ecën nëpër të njëjtën tokë, vështruan të njëjtin qiell. E megjithatë, morën rrugë rrënjësisht të ndryshme. Ndarja e punës mes tyre pasqyronte dy aktivitetet themelore të mbijetesës njerëzore primitive. Kaini punonte tokën, duke nxjerrë ushqim nga trualli përmes përpjekjes së vazhdueshme. Abeli kulloste delet, duke u kujdesur për kafshët që siguronin qumësht, lesh dhe mish. Të dyja profesionet ishin të denja, të dyja ishin të nevojshme, të dyja kërkonin për kushtim. Nuk kishte, në parim, superioritet të njërës mbi tjetrën. Konflikti nuk lindi nga puna vetë, por nga ajo që ndodhi kur të dy vendosën të paraqisnin oferta para Zotit. Teksti biblik nuk shpjegon se si Kaini dhe Abeli mësuan rreth sakrificave.
Disa interpretues besojnë se Adami e përcolli këtë praktik, ndoshta bazuar në momentin kur Perëndia siguroi veshje prej lëkure për të mbuluar lakurisinë e çiftit pas rënies. Të tjerë sugjerojnë një zbulim të drejtpërdrejtë. Ajo që teksti bën të qartë është se të dy djemtë njinin nevojën për t'i ofruar diçka krijuesit. Dhe të dy sollën atë që kishin. Kaini paraqiti frutat të tokës. Abeli solli të parlindurit e kopës së tij, konkretisht nga dhjami, duke treguar pjesët më të mira. Përgjigja hyjnore ishte e menjëhershme dhe e pabarabartë. Perëndia vështroi me pëlqim Abelin dhe ofertën e tij, por nuk vështroi me pëlqim Kainin dhe ofertën e tij. Ky dallim gjeneroi shekuj debatesh teologjike. Pse refuzimi? Disa interpretime fokusohen te përmbajtja e ofertës. Sakrifica e kafshëve përfshinte derdhjen e gjakut, duke parashikuar simbolikisht shlyerjen që do të vinte përmes Krishtit. Oferta bimore, ndonse legjitime në kontekste të tjera, nuk e mbarte këtë element. Interpretime të tjera theksojnë qëndrimin e ofertuesit. Teksti thekson se Abeli solli të parat dhe dhjamin, duke sugjeruar kujdes në përzgjedhje. Për Kainin nuk ka një specifikim të tillë. Ndoshta ai solli mbetje, fruta të rëndomta, një ofertë pa konsiderat të veçantë. Por interpretimi më i thellë shikon të zemra. Letra drejtuar Hebrejve, kapitulli 11, vargu 4, pohon se ishte me anë të besimit që Abeli ofroi një sakrificë më të lartë. Kjo sugjeron se ndryshimi nuk ishte vetëm tek objekti i paraqitur, por në qëndrimin e brendshëm të atij që e paraqiste. Abeli besoi, Kaini thjesht kreu një ritual. Abeli adhuroi, Kaini thjesht ekzekutoi një detyrim. Forma e jashtme ishte e ngjashme. Realiteti i brendshëm ishte i kundërt. Çfarë ndodh brenda dikujt kur oferta e tij refuzohet ndërsa ajo e tjetrit pranohet? Konsideroni situatën e Kainit në atë moment. Ai ishte i parlinduri. Në kulturat e lashta, ky pozicion mbarte nder të veçantë, të drejta trashëgimie të zgjeruara, pritshmëri për udhëheqje familjare. Dhe tani, përpara vetë Perëndis, ai sheh vëllain e tij më të vogël duke marrë miratimin ndërsa ai injorohet. Teksti përshkruan reagimin e tij me saktësi, fytyra e tij u vrenjt dhe ai u zemërua shumë. I zemëruar. Fjala hebraike tregon një zemërim intensiv, një zjarr të brendshëm që konsumon. Kaini nuk ishte thjesht i zhgënjur apo i trishtuar. Ai digjej. Dhe ky zjarr gjeti një shënjestër, jo veten e tij, jo dështimet e tij, por vëllain e tij. Umëria filloi të rritej si një bim helmuese e ujitur çdo ditë nga krenaria e lënduar. Por këtu shfaqet elementi më mbresëlënës i gjithë rrëfimit. Përpara se të ndodhte ndonjë dhunë, Perëndia ndërhyri drejt për drejt. Ai nuk priti krimin për të gjykuar pastaj. Ai u përpoq ta parandalonte. Ai foli me Kainin personalisht duke i ofruar udhëzim të qartë. Pse je zemëruar? Dhe pse u vrenjt fytyra jote? Në qoftë se bën mirë, a nuk do të pranohesh? Por në qoftë se nuk bën mirë, mëkati po rri strukur te dera, dëshirat e tij drejtohen ndaj teje, por ti duhet ta sundosh atë. Përmasojeni këtë. Krijuesi i universit, ai që formoi galaktikat dhe vendosi ligjet e fizikës, ndaloi për të biseduar individualisht me një bujk të hidhëruar. Jo me bubullima dënimi, por me pyetje që ftonin në reflektim. Jo me dënim të menjëhershëm, por me paralajmërim të mëshirshëm. Perëndia po i ofronte Kainit një rrugdalje. Po i tregonte se kishte ende kohë për të ndryshuar drejtim. Po zbulonte se mëkati ishte si një grabitqar i strukur të dera, gati për të sulmuar, por që mund të sundoj. Imazhi është i jashtëzakonshëm. Mëkati i personifikuar si një bish në prit, duke pritur momentin e cenueshmërisë për të kërcyer. Dhe qenia njerëzore, edhe pas rënies, ende e aftë për të rezistuar, ende e pajisur me aftësi morale për të zgjedhur të mirën. Kaini nuk ishte një viktimë e pambrojtur e impulseve të pakontrollueshme. Ai kishte vullnet. Ai kishte paralajmërim. Ai kishte zgjedhje. Dhe zgjodhi të injoronte të gjitha. Teksti vijues është i shkurtër dhe shkatërues. Kaini foli me Abelin, vëllain e tij. Dhe ndodhi që, kur ishin në fush, Kaini u ngrit kundër Abelit, vëllait të tij, dhe e vrau. Nuk ka detaje rreth armës së përdorur. Nuk ka përshkrim të metodës. Nuk ka regjistrim të fjalëve të fundit të Abelit apo të mendimeve përfundimtare të Kainit para aktit. Teksti thjesht konstaton faktin me një kursim fjalësh që amplifikon tmerrin.
Disa komentues të lashtë u përpoqën të plotësonin boshllëqet. Targumi i Jerusalemit sugjeron se pati një diskutim teologjik midis vëllezërve para dhunës. Kaini do të kishte vënë në dyshim drejtësinë hyjnore, do të kishte mohuar ringjalljen dhe do të kishte sfiduar ekzistencën e gjykimit të ardhshëm. Abeli do të kishte mbrojtur besimin, do të kishte dëshmuar për mirësinë e Perëndisë dhe do të kishte refuzuar të pranonte hidhërimin e vëllait. Biseda do të kishte eskaluar derisa u bë përleshje fizike. Tekstet të tjera judaike imagjinojnë skenar të ndryshëm. Disa përshkruajnë Kainin duke përdorur një gur. Të tjerë përmendin një vegël bujqësore, ndoshta një shat ose mjet punimi. Ironia do të ishte e mbredh, i njëjti mjet i përdorur për të punuar tokën që prodhonte oferta të refuzuara do të shndërrohej në armë kundër atij, oferta e të cilit u pranua. Në fushë, vendi i zgjedhur nuk ishte i rastësishëm. Kaini e çoi Abelin larg, në një hapësirë të hapur ku nuk do të kishte ndërhyrje. Ishte një akt i llogaritur, jo një impuls momental i tërbuar. Pati planifikim. Pati ftesë. Pati zhvendosje deri në vendin e duhur. Dhe pastaj pati ekzekutim. Vdekja e parë e dhunshme në histori ndodhi midis vëllezërve. Jo midis armiqve të fiseve rivale, jo midis të huajve që konkuronin për burime, jo midis kombeve në luftë. Ndodhi brenda bërthamës më intime të mundshme, familjes. Dhe më shumë se aq, ndodhi e motivuar jo nga nevoja për mbijetesë, por nga zilja shpirtërore. Kaini nuk e vrau Abelin për ushqim, territor apo vetëm mbrojtje. E vrau sepse adhurimi i Abelit u pranua dhe i tij u refuzua. Vrasja e parë pati rrënje fetare. Që nga fillimi, njerëzimi dëshmoi aftësinë e tij për të shtrembëruar edhe impulset më të shenjta në arsyetime për dhunë. Heshtja që pasoi duhet të ketë qenë absolute. Imagjinoni Kainin aty në këmbë, duke parë trupin e palvishëm të vëllait. Gjakun që rrifte në tokën që ai vetë ishte mësuar të punonte. Frymëmarrjen e shpejtuar. Duart ndoshta duke dridhur. Djersën e përzier me pluhur. Peshën e asaj që sapo kishte bërë duke filluar të depërtonte në ndërgjegjen e tij. Realiteti i aktit të pakthyeshëm duke u solidifikuar ngadalë. Nuk kishte si të zhbëhej. Nuk kishte si të kthehej pas. Abeli ishte i vdekur. Dhe bota nuk do të ishte kur më e njëjta. Dhe atëherë erdhi zëri. Ku është Abeli, vëllai yt? Pyetja hyjnore bën njehon përmes mijë vjeçarëve si një nga momentet më të ngarkuara të shkrimit. Perëndia nuk pyeti sepse nuk e dinte. Perëndia pyeti për t'i dhënë Kainit mundësinë për të rrëfyer, për t'u thyer, për të njohur fajin. Ishte e njëjta dinamikë si në Eden, kur Perëndia pyeti Adamin ku je pas rënies. Pyetjet hyjnore nuk kërkojnë informacion. Kërkojnë rrëfim. Përgjigjja e Kainit zbulon ngurtësimin e plotë të zemrës së tij, nuk e di. A jam unë roja e vëllait tim? Në një fjali të vetme, ai kombinoi gënjeshtrën dhe sfidën. Gënjeshtër sepse e dinte saktësisht se ku ishte Abeli. Sfidë sepse vuri në dyshim vetë përgjegjësinë vëllazërore. Pyetja retorike sugjeronte se kujdesi për vëllain nuk ishte detyrimi i tij, se secili duhet të përgjigjej për veten e tij, se lidhjet e gjakut nuk nënkuptonin detyra mbrojtjeje. Perëndia nuk e pranoi evazivitetin. Çfarë bëre? Zëri i gjakut të vëllait tënd më thërret nga toka. Imazhi është poetikisht brutal. Gjaku i derdhur nuk qëndroi në heshtje. Ai thirri. Folja hebraike tregon një britmë intensive, një klithmë që kërkon përgjigje. Toka, që mori atë lëng jetësor kundër natyrës së saj origjinale, u bë amplifikatore e padrejtësisë. Vetë trualli u shndërrua në dëshmitar të akuzës. Këtu fillon gjykimi formal. Nuk ka nevojë për hetim, mbledhje provash apo dëshmi. Gjykatësi është i gjithdijshëm. Ai pa gjithçka, dëgjoi gjithçka, njeh çdo detaj. Dhe tani shqipton dënimin me autoritet absolut. Tani, pra, je i mallkuar prej tokës që hapi gojen për të marrë gjakun e vëllait tënd nga dora jote. Kur të punosh tokën, ajo nuk do të japë më prodhimet e saj. Ti do të jesh i dëbuar dhe enda cak mbi tokë. Ndëshkimi godet Kainin saktësisht në qendër të identitetit të tij. Ai ishte bujk. Jeta e tij, funksioni i tij, qëllimi i tij rrotulloheshin rreth punimit të tokës. Dhe tani kjo tokë e njëjtë do të kthehej kundër tij. Toka që piu gjakun e Abelit nuk do të prodhonte më për vrasjen e tij.
Fushat që më parë i përgjigjeshin punës së tij tani do të ishin sterile në duart e tij. Mallkimi ishte i saktë, kirurgjikal, shkatërues. Por kishte më shumë. Kaini do të ishte i dëbuar dhe endaca. Stabiliteti i bujkut të palvizshëm do të zëvendësohej nga instabiliteti i nomadit të përhershëm. Ai nuk do të kishte më vend fiks, nuk do të ndërtonte më rënje, nuk do të përjetonte më sigurinë e një shtëpie të përhershme. Jeta e tij do të shënohej nga zhvendosja e vazhdueshme, nga ikja pa fund, nga mungesa e përkatësisë. Reagimi i Kainit befason për nga natyra e tij. Ai nuk shpreh pendim për vrasjen. Nuk kërkon falje për dhunën e kryer. Nuk tregon brejtje ndërgjegjeje për jetën e marrë. Në vend të kësaj, ankohet për ashpërsinë e ndëshkimit, dënimi im është tepër i madh që unë ta mbaj. Ja, ti po më dëbon sot nga faqja e kësaj toke dhe unë do të fshihem nga faqja jote, do të jem i dëbuar dhe endacak mbi tokë dhe do të ndodhë që kushto që do të më gjej, do të më vras. Vëzhgoni se çfarë e shqetëson Kainin. Së pari, largimi nga toka që ishte burimi i tij i jetesës. Së dyti, largimi nga prania e Perëndisë, të cilën ai çuditërisht ende e vlerëson edhe pasi refuzoi këshillat e tij. Së treti, frika se do të vritet nga të tjerët. Ai ka frikë të pësojë të njëjtin fat që i imponoi Abelit. Ironia është pothuajse e prekshme. Vrasësi tani dridhet para mundësisë për t'u vrarë. Dhe është në këtë pikë që rrëfimi merr një kthes të papritur. Perëndia jo vetëm që dëgjon shqetësimin e Kainit, por përgjigjet me një mas mbrojtjeje, prandaj, kushto që vret Kainin, do të hakmerret 7 fish. Dhe pastaj vendos mbi të një shenjë, një markë që do të shërbente si paralajmërim për të gjithë ata që do ta gjenin. Si është e mundur? Vrasësi i parë i historisë merr mbrojtje hyjnore? Njeriu që injoroi paralajmërimet e qarta, që vrau vëllain e tij, që gënjeu në fytyrë të Perëndisë, që nuk tregoi pendim, ky njeri mbrohet nga hakmarrja? Shenja e Kainit është një nga elementet më të debatuar të gjithë shkrimit. Teksti hebraik përdor fjalën ot, që do të thotë shenjë ose markë, por nuk specifikon natyrën e saj. Gjatë historisë, kanë lindur interpretime të panumërta. Disa imagjinuan një shenjë fizike të dukshme, si një vrag në ball ose një ndryshim në ngjyrën e lëkurës. Të tjerë propozuan ndryshime trupore më dramatike, si dridhje të vazhdueshme ose një pamje dalluese. Ka nga ata që sugjerojnë se nuk ishte një shenjë në trup, por një shenjë e jashtme, si një emblem ose simbol që ai mbante. Libri i Jubileve, tekst judaik intertestamentar, përshkruan Kainin duke u vrarë përfundimisht nga shtëpia e tij që ra mbi të. Sipas kësaj tradite, ai jetoi i munduar, i paaftë për të gjetur paqe të vërtetë pavarësisht mbrojtjes kundër dhunës së jashtme. Shenja e ruante nga vdekja, por jo nga mundimi i brendshëm. Çdo ditë ishte një kujtesë e gjakut të derdhur. Çdo natë sillte kujtime të vëllait të rënë. Interpretime më shpirtërore e kuptojnë shenjën si një deklaratë hyjnore të njohur nga të gjithë, një lloj mbrojtjeje mbinatyrale që do të bënte çdo agresor potencial të tërhiqej nga frika e Perëndisë. Kërcënimi i hakmarrjes i shumë fishuar me 7 tregonte pasoja të rënda për çdo që guxonte të prekte të shënuarin. Shenja funksiononte njëkohësisht si kujtesë e krijimit dhe si mburoj kundër ndëshkimit njerëzor. Ishte stigmë dhe mbrojtje në të njëjtën kohë. Turp i dukshëm dhe garanci mbijetese. Një kombinim që e bënte ekzistencën e Kainit veçanërisht komplekse. Çfarë zbulon kjo për drejtësinë hyjnore? Së pari, që Perëndia nuk operon sipas standardeve njerëzore të proporcionalitetit të thjeshtë. Dënimi me vdekje, që do të dukej përgjigja natyrale për një vrasje, nuk u zbatua. Së dyti, që mëshira hyjnore mund të shtrihet edhe te më të padenjet, duke mos anuluar ndëshkimin, por duke kufizuar pasojat e tij ekstreme. Së treti, që Perëndia mori për vete të drejtën për të ekzekutuar hakmarrjen, duke e hequr atë nga duart njerëzore. Askush nuk ishte i autorizuar të bënte drejtësi vetë. Ky parim do të bënte jehon përmes gjithë shkrimit. Ligji i përtërir shpall se hakmarrja i përket Perëndisë. Romakët përsërisin të njëjtën të vërtetë. Shenja e Kainit vendosi që në fillim të historisë njerëzore, se ciklet e dhunës hakmarrëse nuk janë pjesë e planit hyjnor. Një vrasje nuk duhet të gjeneronte një vrasje tjetër, e cila do të gjeneronte një tjetër, në një spirale të pafund me gjaku. Kaini u largua atëherë për në tokën e Nodit, në lindje të Edenit. Emri Nod rrjedh nga një rrënje hebraike që lidhet me të bredhësh ose të endesh, duke u lidhur drejt për drejt me dënimin si i dëbuar që ai kishte marrë.
Atje, larg pranisë së shfaqur të Perëndisë, ai filloi një fazë të re të ekzistencës së tij. Teksti biblik regjistron se Kaini njohu gruan e tij, se ajo u ngjis dhe lindi Enokun, dhe se Kaini ndërtoi një qytet duke i vënë emrin e djalit të tij. Ky informacion ngre pyetje të shpeshta midis lexuesve modern. Nga erdhi gruaja e Kainit? Përgjigja më e drejtë për drejtë, brenda kontekstit biblik, është se ajo ishte një nga motrat ose mbesat e tij. Zanafilla 5, vargu 4, informon se Adami pati djem dhe vajza gjatë 930 viteve të jetës së tij. Njerëzimi primitiv domosdoshmërisht përfshinte martesa gjaksore, përpara se diversiteti gjenetik të vendosej dhe që bashkime të tilla të ndaloheshin më vonë. Ndërtimi i një qyteti nga Kaini gjithashtu gjeneron reflektim. Ai ishte dënuar të endej dhe tani ndërton një vendbanim fiks. Disa interpretues shohin në këtë një përpjekje për t'i rezistuar dënimit hyjnor, për të krijuar siguri artificiale përmes mureve dhe strukturave të përhershme. Të tjerë kuptojnë se mallkimi i referohej më shumë një gjendjeje shpirtërore shqetësimi sesa një pamundësie fizike për të banuar në vende fikse. Sidoqoftë, qyteti i Enokut përfaqëson fillimin e qytetërimit urban, paradoksalisht i themeluar nga një vrasës i mërguar. Pasardhësit e Kainit formojnë një linjë të dallueshme të regjistruar në Zanafillën 4. Djali i tij Enoku lindi Iradin, i cili lindi Mehujaelin, i cili lindi Methushaelin, i cili lindi Lamekun. Ky Lamek nuk duhet të natërohet me Lamekun e linjës së Sethit, babai i Noeut. Lameku Kainit mori 2 gra, Adën dhe Zilën, dhe pati djem të shuar për kontributet e tyre kulturore. Jabali, djali i Adës, u bë babai i atyre që banojnë në tenda dhe kanë bagëti, duke zhvilluar nomadizmin pastoral të organizuar. Jubali, vëllai i Jabalit, u bë babai i të gjithë atyre që i bien harpës dhe fyllit, duke përuruar artet muzikale. Tubal Kaini, djali i Zilës, u bë mjeshtër i çdo punimi prej bakri dhe hekuri, duke vendosur metalurgjin. Motra e tij Naama përmendet gjithashtu, ndonse kontributi i saj specifik nuk detajohet. Vëzhgoni modelin. Linja e Kainit, e shënuar nga krimi themelues, prodhoi përparime domethënëse në qytetërimin njerëzor. Teknika blegtorie, instrumente muzikore, vegla metalike, të gjitha këto inovacione lindën nga pasardhësit e vrasit të parë. Perëndia nuk pengoi që aftësitë krijuese të lulëzonin edhe në një familje nën mallkim. Imazhi i Perëndisë të qenia njerëzore, ndonse i dëmtuar nga mëkati, vazhdoi të gjeneronte fruta gjenialiteti dhe aftësie. Megjithatë, linja kainite gjithashtu përjetësoi modele të errëta. Lameku kompozoi një këngë dhune për gratë e tij, duke u mburur se kishte vrarë një njeri sepse e kishte plagosur dhe një të ri sepse e kishte goditur. Ai thirri shenjën e Kainit duke deklaruar se nëse Kaini do të hakmerej 7 fish, ai, Lameku, do të hakmerej 70 herë 7. Eskalimi është shqetësues. Ajo që filloi si mbrojtje hyjnore e mëshirshme u shndërrua në arsyetim për dhunë të zgjeruar. Krenaria vrasëse kaloi nga brezi në brez, duke u intensifikuar në çdo përsëritje. Ndërkohë, një linjë tjetër po zhvillohej. Zanafilla 4 regjistron se Adami dhe Eva patën një djalë tjetër të quajtur Seth, i lindur pas vdekjes së Abelit. Eva njohu tek ai një zëvendësim hyjnor, Perëndia më dha një far tjetër në vend të Abelit, sepse Kainin e vrau. Nga Sethi erdhi Enosi, në ditët e të cilit filloi të thirret emri i Zotit. Linja Sethite ruajti adhurimin e vërtet, duke mbajtur ndezur flakën e besimit në mes të një bote që po korruptohej shpejt. Të dyja linjat, Kainite dhe Sethite, përfaqësojnë dy rrugë të ndryshme të njerëzimit primitiv. Njëra e shënuar nga largimi nga Perëndia, nga dhuna e festuar, nga progresi material pas spirancës shpirtërore. Tjetra e shënuar nga vazhdimësia e besimit, nga thirrja e emrit hyjnor, nga transmetimi i shpresës mesianike. Këto linja përfundimisht do të kryqëzoheshin në forma tragjike, siç tregon Zanafilla 6, duke kontribuar në korrupsionin universal që do të rezultonte në përmbytje. Kontrasti është udhëzues. Kainitët ndërtuan qytete, zhvilluan teknologji, krijuan arte. Por gjithashtu shumë fishuan dhunën dhe festuan krenarin. Sethitët ruajtën thjeshtësinë, ruajtën adhurimin, përcollën premtimin mesianik. Nga Sethi do të vinte e gjithë linja që do të kulmonte te Noeu, dhe nga Noeu te Abrahami, dhe nga Abrahami te Davidi, dhe nga Davidi te vetë Krishti. Linja e përçmuar mbarte faren e shlyerjes. Linja e lavdishme në sytë e njerëzve do të përfundonte e zhytur në ujërat e gjykimit. Kjo ngre një pyetje të pakëndshme: çfarë ka rëndësi vërtet në sytë e Perëndisë?
Arritjet e dukshme apo besnikëria e padukshme? Progresi i matshëm apo adhurimi i sinqert? Bota feston ndërtuesit e qyteteve. Perëndia ruan thirrësit e emrit të tij. Prioritetet rrallëherë përkojnë. Por gjykimi i Kainit vazhdon të bëjë jehon përmes shekujve, jo vetëm si regjistrim historik, por si paradigmë teologjike. Çdo element i rrëfimit mbart kuptim që të i kalon kontekstin e tij të menjëhershëm. Oferta e refuzuar mëson se Perëndia nuk pranon çdo gjë, në çdo mënyrë, me çdo zemër. Adhurimi i vërtet kërkon sinqeritet të brendshëm, jo thjesht përputhje të jashtme. Ritualet boshe, sado të sakta në formën e tyre, janë të pamjaftueshme përpara atij që heton zemrat. Paralajmërimi hyjnor dëshmon se Perëndia nuk dëshiron shkatërimin e mëkatarit, por transformimin e tij. Edhe përpara zemrës së ngurtësuar të Kainit, pati ofertë udhëzimi, mundësi pendimi, shans për të ndryshuar rrjedhën. Dera ishte e hapur deri në momentin e fundit para krimit. Mëkati si grabitçar te dera zbulon natyrën e tundimit. Ai nuk pushton pa paralajmërim. Ai pozicionohet, pret, vëzhgon. Dhe qenia njerëzore ka përgjegjësinë të rezistojë, të sundojë, të mos hapë derën. Aftësia morale i mbijetoi rënjes, edhe pse e dobësuar. Gjaku që thërret vendos se padrejtësitë nuk kalojnë pa u vënë re. Universi moral i krijuar nga Perëndia i përgjigjet derdhjes së gjakut të pafajshëm. Toka vetë bëhet dëshmitare. Asnjë krim nuk është vërtet i fshehur. Shenja e mbrojtjes përuron parimin se hakmarrja i përket Perëndisë. Drejtësia njerëzore e shfrenuar shumë fishon dhunën në vend që ta përmbajë atë. Kufit duhet të vendosen edhe për të ndëshkuar fajtorët. Dhe atëherë arrim të lidhja më e thellë nga të gjitha. Shenja që Kaini mori tregonte për diçka shumë më të madhe që do të vinte 1000 vjeçar më vonë. Ajo ishte një hije, një tip, një parashikim i papërsosur i hirit suprem. I gjithë rrëfimi i Zanafillës 4 funksionon si prelud për ungjillin që do të zbulohej plotësisht vetëm shekuj më vonë. Mendoni për paralelen. Kaini ishte fajtor për gjak të pafajshëm. I gjithë njerëzimi është fajtor për gjakun e Krishtit, të pafajshmit të përsosur. Kaini meritonte vdekjen, por mori shenjën e mbrojtjes. Njerëzimi meriton dënimin e përjetshëm, por merr shenjën e pagëzimit dhe mbulimin e gjakut të qengjit. Kaini u ruajt për të jetuar edhe nën mallkim. Mëkatari ruhet për të jetuar përjetësisht me anë të hirit, edhe pse ishte mallkuar nga mëkati. Gjoni, në letrën e tij të parë, kapitulli 3, vargjet 11 dhe 12, përdor Kainin si shembull negativ, sepse ky është mesazhi që keni dëgjuar që nga fillimi, ta duam njëri tjetrin. Jo si Kaini, që ishte nga i ligu dhe vrau vëllain e tij. Apostulli identifikon rënjën e problemit, Kaini i përkiste të ligut. Veprat e tij ishin të këqija. Ai e urreu vëllain sepse veprat e këtij ishin të drejta. Vrasja ishte shfaqje e jashtme e një realiteti shpirtëror të brendshëm. Ndryshimi qëndron te sakrifica. Abeli ofroi një qengj dhe gjaku i tij tregonte profetikisht për qengjin e Perëndisë që heq mëkatin e botës. Jezusi u bë njëkohësisht Abeli i përsosur, gjaku i pafajshëm i të cilit u derdh, dhe oferta e përsosur që Kaini nuk arriti ta paraqiste kurrë. Në kryq, gjaku hyjnor thirri nga toka jo për hakmarrje, por për falje. Hebrejve 12, vargu 24, pohon se gjaku i Jezusit flet gjëra më të larta se ai i Abelit. Ndërsa gjaku i Abelit thërriste për drejtësi, gjaku i Krishtit shpall pajtim. Shenja e Kainit mbrojte një fajtor nga vdekja fizike e përkohshme. Shenja e kryqit mbron fajtorët nga vdekja shpirtërore e përjetshme. Shenja mbi vrasjen e parë ishte e jashtme dhe e dukshme për frikësim. Shenjat e të shpërblyerit është e brendshme dhe shpirtërore, duke i vullosur ata për ditën e shlyerjes. Ajo që ishte thjesht ruajtje te Kaini bëhet transformim i plot te Krishti. Vrasësi vazhdoi të ishte vrasës, thjesht i mbrojtur. Mëkatari i mbuluar nga hiri bëhet krijesë e re, i justifikuar, i adoptuar, trashëgimtar. Gjykimi i Kainit, pra, nuk përfundon në Zanafillën 4. Ai plotësohet në Golgota. Pyetja ku është vëllai yt gjen përgjigje përfundimtare në atë, fali ata, sepse nuk din çfarë bëjnë. Mallkimi i tokës sterile përmbyset në premtimin se ata që besojnë nuk do të kenë kurrë më uri apo etje. Gjendja e të dëbuarit endacak transformohet në shtetësinë qiellore, në shtëpinë e përjetshme të përgatitur nga vetë Biri. Kur shikon historinë e Kainit, çfarë sheh?
Ndoshta sheh një monster të largët, dik aq të ndryshëm nga ti sa rrëfimi i tij duket jo real. Por konsidero me ndershmëri. Sa herë oferta jote ishte e motivuar nga detyrimi bosh në vend të adhurimit të sinqert? Sa herë suksesi i tjetrit gjeneroi te ti jo festim, por unë meri? Sa herë injorove paralajmërimet e qarta për mëkatet të dera, duke zgjedhur të ushqesh bishën në vend që ta sundosh atë? Sa herë gënjeve kur u ballafaqove, duke ju shmangur përgjegjësisë në vend që të rrëfeje? Kaini nuk është thjesht një personazh i lash. Ai është pasqyrë. Ndryshimi midis Kainit dhe atyre që janë të shpëtuar nuk qëndron te natyra e zemrës, një lloj e prirur drejt së keqes. Qëndron te përgjigjja ndaj ftesës hyjnore. Kaini dëgjoi paralajmërimin dhe e injoroi. Dëgjoi pyetjen dhe gënjeu. Dëgjoi dënimin dhe u ankua. Kur, në asnjë moment, ai nuk u thye në pendim, nuk ra në rrëfim, nuk thiri për mëshirë transformuese. Shenja që ai mori e mbajti gjallë, por nuk e ndryshoi nga brenda. Shenja që Krishti ofron jo vetëm që ruan, por rikrijon. Gjaku i beslidhjes së re nuk thërret për hakmarrje kundër mëkatarit, por ofron falje për mëkatarin e penduar. Drejtësia u kënaq në kryq në mënyrë që mëshira të mund të rrifte pa kompromentuar shenjtërinë hyjnore. Gjykata e parë e historisë përfundoi me një fajtor të gjallë dhe të shënuar, duke bredhur mbi tokë derisa vdekja natyrale erdhi. Gjykata përfundimtare e historisë do të përfundojë me miliona fajtor të gjallë dhe të shënuar, jo më duke bredhur, por duke banuar përjetësisht në praninë e atij gjykatësi që u bë shpëtimtar. Dhe gjithçka filloi aty, në atë fushë të heshtur, kur toka piu gjak për herë të parë dhe Perëndia zbriti për të bërë drejtësi, duke zbuluar që në atë moment se plani i tij përfshinte jo vetëm dëshkimin, por një rrugë kthimi. Shenja e Kainit ishte vetëm hije. Kryqi i Krishtit është realiteti i plotë. Gjaku ende thërret. Por tani thërret pajtim. Për të na ndihmuar të vazhdojmë të prodhojmë këto dokumentar dhe histori biblike, konsideroni blerjen e e-bookut ton me mbi 50 lutje. Është një mënyrë për të bekuar këtë projekt dhe, në të njëjtën kohë, për të pasur një udhëzues shpirtëror për rrugëtimin tuaj. Linku për të siguruar tuajin është në përshkrim. Deri në videon tjetër.